Luizi I jep fitoren më se të merituar buksiri të njohur dhe duket tashmë përveç se ato janë të dy shkodran, janë edhe miq shumë të mirë. Nelsoni është boksieri I cili ka fituar dënjësisht në fushën e boksit dhe Luizi ka dhënë atë fitoren e merituar duke I treguar përpara kohe se ai do të fitonte në një spektakël të madhështuar. Një spektakël madhështor duke tashmë fansat e zjarrit të cilët janë në mbështetje të tyre.